thoni ju të jap edhe një tjetër imazh që nuk do duhej për Parisin, aq më tepër gjatë organizimit të këtyre lojrave. Mirpo, zoti Kaltani, sikurse e kemi parë në Athinë në lojrat olimpike të atij viti, Athina ju desh të ndërtonte një qytet olimpik. Kemi të bëjmë një rast të ngjashëm edhe në Paris apo janë evente të organizuara nëpër stadiume ekzistuese? Atëherë u shfrytëzua një pjesë të stadiumeve ekzistuese, për shembull stadiumi i madh Stade de France që ishte vazhdon dhe po shfrytëzohet më së miri për këtë punë, por e kryon dhe qyteza të vogla në disa vende në periferi të Parisit, si për shembull në Saint-Ouen, aty ku u investua shumë për të krijuar edhe këtë fshatin olimpik. Ndërsa pjesa tjetër u ndërtua po ashtu një pishinë madhështore ku të zhvillohen gjithë lojrat e ujit me notin, me hedhjet nga trampolina dhe të tjera dhe notin akrobatik. Ndërsa pjesa tjera shfrytëzohen stadiumet që kanë qenë. Në këtë rast nuk u bën dhe investime të jashtëzakonshme për të themi, por u adaptuan dhe monumente kulture ose pallate që ka brenda Parisit, siç është për shembull pallati i madh, në cilin aktualisht brenda u krijuar një lloj stadiumi ku po zhvillohen gjithë lojrat themi të brendshme me skrim e gjëra të tjera nga por që pjesa më e madhe do themi u bën në këto qendrat ekzistuese. E drejt. Dhe duke pasur parasysh që Franca për momentin po kalon një periudhë jo fort të favorshme për zhvillimet politike, apo ndikojnë ato në mbarvajtjen e këtyre evenimenteve, apo po kanë vëmendjen e dur në këto kushte? Atë e vërtet që Franca po kalon një periudhë vështirë pas zgjedhjeve elektorale legjislative që u zhvilluan në fillim të muajit korik. Kjo është e vërtet që u krijua një lloj divizioni brenda për brenda, themi në tre grupe të ndryshme, një grup i ekstremi djath, një grup i ekstremi majt dhe një grup qendror. Pati shumë polemika për këtë ndarje, por le të themi që dje ceremonia e hapjes zhvillimit të këtyre lojrave sikur krijoi një lloj uniteti të përbashkët brenda popullit francez, sikur e lidhë edhe një herë përsëmbari popullin francez në këtë periudhë të vështirë të themi politike që po kalon Franca. Duke qenë se lojrat olimpike njohin gjithashtu shumë kombe që përfaqësohen, por respektivisht edhe shumë tifoz që i vijnë nga pas, çfarë mund të themi për çmimet në kryeqytet? Janë rritur ato krahasuar me gushtin e vitit të kaluar apo jemi në të njëjtat nivel? Atë çmimet janë rritur jashtë mase, themi, shumë fort. Themi thjesht marrim biletën e metros për të qarkulluar brenda për brenda Parisit, çmimi është rritur 4 fish. Në qoftë se ishte për themën themi gati 1.5 euro, ka kaluar tash në 4 euro. Brenda kësaj periudhe të lojrave. Donë çmimet sigurisht që janë rritur në gjithë këto infrastrukturat, por edhe çmimet e biletave që u shitën për të marrë pjesë në lojrat e ndryshme, në për stadiume të ndryshme, ishin të larta. Shpeshherë ishin të kombinuar në mënyrë të tillë që në qoftë se ti doje për shembull të blej një bilet për të parë një ndeshje tenisi, themi, ishe detyruar që në njëtën kohë të blej edhe një bilet tjetër për të parë një spektakël pentatloni, që ndoshta njeriu nuk ishte dëshirë të ta ndiqte në të njëjtën kohë. Por që çmimet u shumë fishuan në këtë periudhë dy javore. Do shohim më mbrapa a do zbresin përsëri në nivele të mëparshme apo do vazhdojnë të ngjelen të lafta.